kumbara e madhe e zanave. Njëherë një kohë, në mbretërinë e madhe të Lovendales, jetonte një princeshë e quajtur Princesha Constancia. Njerëzit e quanin atë Princesha me sy të lidhur. Constancia ishte e bukur si shpirtërisht, ashtu dhe fizikisht. Lokët e saj të gjatë i binin shpinës dhe ondët ngjyrë të ndezura vezullonin në dritën e diellit. Ndërsa zëri i saj ishte aq magjepsës, saqë edhe gjethet e pemëve ktheheshin drejt zërit të saj sa herë që ajo këndonte. Constancia kishte shumë i kesha me të cilat ajo luante pa pushim kur ishte e vogël, por ndërsa ajo po rritej, gjithnjë më pak mikesha filluan të vinin për të luajtur me të, derisa një ditë nuk i erdhi më as edhe një. Ato ishin të lodhura duke luajtur të njëjtat lojra pa pushim. Prandaj, tani secila prej tyre nxirrte justifikime për të mos luajtur më. Vërtet, unë do shkoj të vizitoj tezën time e cila jeton jashtë vëndit. Nuk e di kur do kthehem, kështu që... Constancias i mbeti vetëm një mik, Keni i saj, Rusoni. Shko e merre. Constancia kishte mall për miqët e saj. Ajo donte të dinte se si dukej bota, si dukeshin njerëzit. Por kumbara e madhe e zanave kishte paralajmëruar mbretin dhe mbretëreshën që Constancia duhet të qëndronte me sy të mbyllur derisa të mbushte 18 vjeç, sepse gjigandi i Sercias mund të maskojë edhe si mbreti, edhe si mbretëresha. Dhe nëse Constancia do ta shihte atë vetëm një herë, ajo do të binte në magjinë e tij dhe ai do ta merrte atë në tokën e tij. Ju mund t'i shikoni të gjithë miqë që dëshironi pasi të keni mbushur 18 vjeqe. Vetëm atëhere mund të hiqni lidhsen e syve dhe magjia e gjigandit nuk do t'ketë asnjë efekt. Në fakt, pasi të mbushni 18 vjeq, është ai që duhet të largohet nga ju, sepse vetëm një shikimi juaj do t'a ktheja të në pluhur. E shini pra, kur lindi Constancia, thirjet e saj ishin melodiose dhe të ëmbla, si kur të ishin të lyera me mjalt dhe mbushnin salat e palatit plot me lumturi. Baba i saj, mbreti Xerx, i cili ishte shumë i sëmur dhe i topët, pa pritmas, kur dëgjoi zërin e ëmbël të vajzës së tij, ai u shërua. Gjithë mbretëria u gëzua me lindjen e bekuar të princeshës dhe për këtë u bë edhe një festë e madhe. Por rreth e erta silleshin mbi fatin e fëmijës dhe kumbara e madhe e zanave e dinte mirë këtë gjë. Vajza ime mund të shëroj njerëzit me zërin e saj. Nuk mund të ketë asgjë në botë më të mirë se sa kjo. Është për Constancën. Çfarë është mu i kumbare zanave? Unë e parashikoj nga yje që vogëlushja është në rrezik të madh nga gjigandi i Sercias. Nëse ajo mund të shpëtoj pa e parë deri sa të mbush 18 vjeç, ai nuk do të ketë më pushtet mbi të. Po, çfarë? Çfarë këshilloni ju? Një ditë, kur Constancia dhe Rusoni po luani në kopshtin e pallatit, Rusoni filloi të le pranë një kaçubeje. Ruso, çfarë është? Çfarë do që të jetë, mos e ngacmo. Por Rusoni nuk pëshoi së lehuri. Vrapoi për ta kapur me shpejtësi fustanin e Constancias me thëmb dhe pastaj filloi ta tërhiqte atë drejt shkurrës. Oh, Ruson, çfarë po bën Ruson? Ndalo, Ruson. Constancia tani u bë kurioze, sepse Rusoni nuk ishte sjell kurrë kështu. Shumë kurioze dhe e paduruar, ajo uli paksa lidhsen e syve dhe u mahnis nga rrezet e diellit. O Zot, është më e ndritshme se dritat në dhomën time. Dhe kështu, Constancia e uli lidhsen tirit e hunda dhe zemra e saj u hodh nga gëzimi. O bota ime, Rusot, ti je kaq i adhurueshëm. O, po, çfarë është ajo? O, qen ka një zog, është plagosur, po sikur ta marrim brenda. Jo, nëna do ta zbuloj që unë e hoqa lidhsen. Atëherë kalojmë pak murin, ta ndihmojmë zogun, pastaj kthehemi brenda. Constancia kaloi përmes murit të hapur dhe me kujdes mori zogun.
Zogi dashur shërohu, më jep dhimbjen tënde, luturo sërish. Dërsa Zogu fluturon të lartë në ajer, Konstancja buzqeshte. Por, Uson, sa shumë dua të vrapoj pas Zogut, të flas me erën dhe t'ia botës një përqafim. Por, duhet kthehemi brenda. Ti nuk do të shkosh askund. Ishte giganti Cersias, i cili ishte i fshehur pas femës në pritje të momentit të përshtatshëm. Ma në fond të kapa, princesa! Mos, gigandi! Mos! Mos! Konstancja! Ruson! Jo! Kur po ktheheshin për në kullën e Cersias, gigandi u ndal në fyll buzi lumi dhe lidhi Konstancën me Rusonin në një pemë. Flegjom! Tani, princesh? Zgjohu! Sa po gigandi i kërsiti gishtat, Konstancja u zgjua nga gjumi. Çfar? Ku jemi kështu? Gigandi, çfar doni nga ne? Pse na keni rrëmbyer? Pse doni të shkatroni jetën time? Sa shumë pretje, por unë do t'i përgjigjem. Ti je cilë si zgjidhjes i mallkimit që më bërë gjigant. Unë do të soj ty tek shtriga e lindjes në këmbim të çlirimit tim. Dhe ajo që t'i bën me aftësit e tua shëruese nuk është qëtësimi im. Shtriga e lindjes? Ha? Ajo është e fuqishme? Në mesisim, gjigandi i soles më pret. Unë duhet ta mposht atë që të marrë unë asën magjike e cila do të më qojtë e shtriga lindjes. Tani, qëndra këto, se unë do të kthehem shpejt. Kur gjigandi u largua, Rusoni, duke par lart në pemë, filloi të lehte pa mbarim. Një ketër la lëvorën e pemës që po gryente dhe ul te Konstancja. Me njëra i filloi të kafshonte litarët. Brenda disa qastesh, litari u zoptua dhe Konstancja u ndje e lirë. Ju faleminderit shumë, këtë nuk do të harroj kur. Oh, po, më falë, na duhet të ikim. Konstancja dhe Rusoni vrapuan dhe vrapuan, derisa më në fund u larguan nga pylli dhe arritën në një kullot ku delet po kullosin në qiellin e pastër blu. E raskapitur nga lodhja, Konstancja ul poshtë një peme dhe mbylli sytë, por ja që dëgjoi Rusonin të lehte. Çfarë është, Ruso? Oh! Më falni, zonjushe bukur. Dukeni shumë, shumë e lodhur. A mund të bëj ndonjë gjë për juve, ju lutem? Ju jeni Baresha? Ndjes. Unë jam princi Magnus. Konstancja u mendua pak dhe pastaj tha: "Po, unë jam vërtet Baresha. Vërtet jam. Unë jam Baresha. Shikoni, zotëria im dëshiron që unë të kullos tufën e deleve në këtë vend të qetë, por kam frikë se gjigandi i uritur mund të vi këtu duke nuhatur dhe mund të më rrëmbej." Nuk ka kuptim. Unë nuk do të lejoj që një zonjush të bëhet pronë një gjigandi. Ejani me mua në pallatin tim dhe unë do të flas me nënën time, mbretëreshën, dhe ajo do të jetë e lumtur që t'ju ndihmoj juve. Princi Magnus e çoi Konstancën në pallatin e tij, ku mbretëresha pranoi që vajza e re të kullos delet e tyre. Konstancja e falenderoi atë dhe princin dhe që nga e nesërmja filloi të punonte si baresha e mbretërisë. Mos u shqetëso, Rusa. Kjo është vetëm çështje kohe. Giganti do të heqë dorë nga kërkimi për ne, dhe pastaj ne mund të ikim nga këtu dhe të shkojmë në shtëpi. Gjithashtu, unë nuk do të kem më nevojë të mbaj një listë në sy. Princi Magnus, i cili ishte i mahnitur nga bukuria e Konstancjas, e vizitonte atë çdo ditë në fush.
Të dy flisin dhe qeshin duke u argëtuar në shoqërinë e njëri tjetrit. Shumë shpejt, ata ranë dashuri dhe Konstancja, në një kohë të shkurtër, harroi shtëpinë e saj, prindrit dhe gjigandin. Një ditë, kur ishte vetëm një javë para ditëlindjes së saj të 18, princi Magnus dhe Konstancja ishin ulur poshtë një peme. Të kapur për dore dhe duke ndërtuar kështjella në ajër, një gjarpër në përk u shfaq nga mbrapa pemës dhe e kapshoi princin Magnus. Ah! O mos, ishte një gjarpër! Princit Magnus ju bë fytyra ngjyrë blu, ai ra pa ndjenja. Princim, zjohu! Në ato çaste, mbretresha, e cila kishte dalë shëtitje me një ministër duke diskutuar çështjet e politikës, dëgjoi zërin e një vajze e cila po vajtonte. Kjo e shqetësoi. Po ai zë, nga po vjen ai zë? Ti dashur shërohu, më jep dhimbjen tënde, më duaj dhe një herë, të lutem dhe një herë. Dhe në atë qas, ndërsa era shushron të gjethet, bluja nga fytyra e princit Magnus u shpërnda. Shenja e hidhur e gjarprit u shërua, dhe princi i hapi syt nga dal. Konstancja... I dashur... Mbretëresha, e cila po shihte gjithçka nga larg, ju afrua të birit dhe e përqafoi fort. Biri im, çfarë ndodhi? A je mirë? Jam shumë mirë, nën. Një gjarpër më kishte kafshuar dhe humba vetdijen, vetëm se kur u zgjova nuk ndjeva as dhimbje, as likështi. Shiko, edhe shenja është dukur. Unë pash gjithçka. Kush? Kush je dhe si arrite ta bëje këtë? Konstancja e dinte që nuk mund ta mbante më të fshehtë identitetin e saj, kështu që u tregoi atyre se kush ishte. Ju që keni princesha e Lovendales? Unë kam dëgjuar që mbreti Xersi dhe mbretëresha Nilada kanë qenë shumë të smurë që pas rëmbimit të princeshës. Çfarë? Oh, më duhet të kthehem te prindrit më njëherë. Dhe unë do vi me ty. Konstancja, së bashku me Rusonin dhe princin Magnus, u nisën për të shkuar në mbretërinë e Lovendales. Ata u dhëtuan bikal dhe, kur po kaloni një xhungël të dendur, giganti Seksias u shfaq para tyre. Sa hapën dhe u syt, a i mori Konstancjan, kërceu në ajer dhe me hapat të mëdhenjë të cilat trondisin tokën, u shtuk nga syt e princit. Jo! Pa pritmas, një dritë e ndritshme shkreptiu para syve të princit Magnus dhe para ti u shfaq kumbara e madhe e zanave. Kush jeni ju? Unë jam kumbara e madhe e zanave, tani duhet të bësh si që them unë. Gjigandi e ka quar Konstancjen në kështjelen e ti dhe ju duhet të aktheni këtu për sëri. Merë e unazën time, ajo do t'ju drejtoj për në vëndin ku është Konstancja. Jepja saj dhe sa po ajo t'a vërë në gishtin e saj, do të kthehet në një pëllumb. Një pëllumb? Duke busqeshur, kumbara e madhe e zanave, nxori një shishe me lëng pa ngjyrë dhe e spërkati princin. Me njëherë, princi Magnus u kthye në një pëllumb dhe fluturoi në qiellin lartë. Perëndimi i bukur filloi të vinte dhe mbrëmja e gjeti Konstancjen të vetme. E trishtuar, qëndronte e mbështetur mbi një parmak në majtë të kullës së gjigantit, por pa pritmas, një pëllumb ju afrua dorës së saj të botë dhe i vuri një unaz. Oh, faleminderit pëllumb. Me kësh duke falur ajo. Nga frika, Konstancja futi shpejt unazën në gishtin e saj dhe në çast u kthye në një pëllumb të bukur e të bardhë. I befasuar dhe i tërbuar, giganti nxitoi si çmendur deri në poshtë kullës, por ishte tepër vonë. Pëllumbi dhe pëllumbesha ishte ngritur lart dhe giganti nuk i kapi dot. Nga vrulli që kishte marrë, giganti i semruar kishte humbur ekuilibrin dhe kështu ra nga kulla e lartë drejt në det. Ah!
Pëllumbi dhe pëllumbesha arritën në xhungël. Aty i priste kumbara e madhe zanave së bashku me rusonin. Nëna ime dashur, babai im i dashur, më jepni dhimbjen tuaj, më doni dhe një herë, më doni dhe një herë. Fal një pluri ari që binte mbi trupin e tyre, mbreti dhe mbretëresha i hapën sytë. Dhe kështu, erdhi ditëlindja e 18 e princeshës Konstancia. E gjithë mbretëria ishte ndriçuar me drita shumë gjyrshe dhe fishekësjarët zbukuronin qiellin me fytyrën e princeshës Konstancia. Të gjithë u gëzuan, ndërsa princeshë Konstancia ishte akoma dhe më e lumtur, sepse për herë të parë pa dritat e bukura në qiellin e mbretërisë. Po historia e saj me princin Magnus si vijoi do të pyesni ju? Sigurisht. Ata u martuan disa vite më vonë në një dasëm madhështore, ku zanat nga e gjithë bota i jeshuan me praninë e tyre. Dhe gjatë martesës, kumbara e madhe e zanave njoftoi: do të vijë një ditë që njerëzit do të urojnë, duke u thënë nusëve dhe dhëndurve të sapo martuar, qofshi të lumtur ashtu si qishin, mbreti pëllumb dhe mbretëresha pëllumbesh. Mbretëresha pëllumbesh!